Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast. Përshëndetje, shikues të nderuar, mirë se erdhët në televizionin Arbëria. Përkatësisht në emisionin Pol. Sonte jemi të nderuar, ta kemi profesor Begzat Baliu, ku do të flasim për akademik Recep Qoseni, i cili korrespondant që sot e ka datëlindjen e 89. Përshëndetje profesor, faleminderit që gjetët kohë të jeni pjesë e televizionit Arbëria. Faleminderit, përshëndetje për shikues të juaj, faleminderit për ftesën dhe faleminderit në mënyrë të veçantë pse kjo ftesë lidhet me emrin e profesor Qosis. E kemi menduar të bëjmë një emision të shkurt për akademik Recep Qosin, pikërisht në datëlindjen e tij, po për shkaqe shëndetësore, një nga njerëzit që e njihni në thelb krijimtarinë dhe veprimtarinë e profesorit Qosis jeni edhe ju. Profesor Qosja ja ka kushtuar një jetë veprimtarisë së tij, letrare, kombëtare, adhetare, publicistike, është një nga figurat më polidrike që njerën truhet shqiptare. Si do ta kishi përkufizuar në 89 vjetorin që na gëzon fakti që ende jeton profesor Qosja? Po, profesor Qosja po i afrohet dekadës së 9. Ka shumë njerëz që i afrohen kësaj dekade dhe që e kalojnë, po janë të pakt personalitetet shkencore, intelektuale, kulturore, të cilët e kalojnë këtë periudhë. Për jashtë profesor Idris Ajetin, i cili i kaloi 100, por të cilin njëkohësisht, përveç me jetën fizike, vazhdojnë ta mbajnë gjallë mendimin shkencor, intelektual e kulturor, vetdijen e plot për misionin që kanë. Profesor Qosja është njëri nga ata, njëri nga ato personalitete i cili po e kurorëzon afërsisht dekadën e 9, duke qenë në krye të mendimit intelektual, në krye të mendimit shkencor, kulturor, politik, filozofik dhe kombëtar. Personalitet i cili bashk sigurisht me gjitha aktivitetet, të gjitha përpjekjet kombëtare, intelektuale, shkencore, kulturore, ushtarake, kurorëzon më së miri vetdijen kombëtare, përpjekjen tonë për bashkim, përpjekjen tonë për mendim kulturor, shkencor, përpjekjen tonë për arritjen më të lartë evropiane, përpjekjen tonë për të qenë pjesë e civilizimit të kohës, pjesë e qytetërimit evropian. Profesor, nëse do të shohëm një intelektual të mirëfillt, një intelektual të cilit mbështetet mbi parime, mbi dije dhe mendimin e tij të cilin e artikulon shumë, ka qenë profesor Qosja. Pothuajse që nga vitet e 70-ta deri më tani. Si ka arritur të artikulohet një intelektual i tillë që të qëndron çdo herë në mendjen, parimet, qëndrimet dhe dijen e tij? Profesor Qosin e përcjell një element i përhershëm, të cilin e ka thënë për një profesor të tij dhe një bashkës të tij. E unë do të thosh edhe për disa personalitete të tjera. Pasi po flasim për këtë, profesor Qosin e ka përcjell etika e fjalës, etika e mendimit. Para se gjithash etika e mendimit. Sepse etika e fjalës është nganjëherë edhe e ngarkuar me emocione në jetën e një intelektualja, studiusja, personalitetit kombëtar. Por profesor Qosin e ka përcjell etika e mendimit. E kjo do të thotë që një personalitet si ai mund të bëj gabime të vogla të rastit dhe të çastit, por nuk mund të bëj gabime kurrë të asaj që quhet vetdije historike. Profesor Qosja në këtë kontekst, pra duke qenë i udhëhequr prej mendimit kritik, prej etikës së mendimit dhe prej vetdijes historike, tre prej elementeve kryesor, ka mundur t'i përballoj të gjitha periudhat,
ka mundur të qëndroj në plan të parë, në të gjitha kohët, dhe ka mundur t'i kaloj të gjitha këto sfida që i kanë dalë përpara, prej bashkosve, prej studiusve, prej institucioneve, prej politikave të vendore, ndërkombëtare, edhe antivendore, sfarisht ato jugoslave, dhe prej kritikes edhe tani, shpesh herë, ose të themi prej kritikes e tanishme konjunkturale. Jemi në vitin 2025, por do të kthejmë dikun të vitin 1986, në Kongresin e Shkrimtarëve të ish Jugosllavisë. Njihet një nga diskutimet më të guximshme, më të zjarrta. Po flasim për vitin 1986. Diskutimi Rexhepçusis që i drejtohet panelit. A kishim mundur pak me nxjerrë në dritë këtë diskutim që njihet një ndër diskutimet më të zjarrta që është bërë në Visata? Unë do të kujtoj këtu që polemikat e profesor Çosis me kulturocidin sërb, me shkrimtarët sërb të shtrije në gjithë Jugosllavinë, dhe jo vetëm sërbe, maqedone, bosnjake, malazeze, kroate, të tjerë, sepse sërbet paka shumë kanë qenë në krye të shumë institucioneve të republikave dhe krahinave të ish Jugosllavisë, dhe në krye të natyrisht të lidhjes së shkrimtarëve të Jugosllavisë, me ndikim. Prandaj polemika e tij nuk identifikohet vetëm me kongresin e lidhjes së shkrimtarëve të Jugosllavisë në Beograd. Pare se të shkon të atje, profesor Qosja ka bërë polemika me të gjitha ata në intervistat e tij të dhënë shtypit kroat dhe sloven. Para se që intervistat e tilla në atë kohë nuk mund të botoheshin në Serbi, në Kosovë, në Maqedoni, në Maltëzi, në Bosnjë, sigurisht deri diku. Mund të botoheshin kryesisht në Kroasi dhe në Sloveni, ku shtypi i atjeshëm kishte bërë hapat e parë të liberalizimit të mendimit në redaksive të tyre. Prandaj kjo fjalë e tij dhe e kolegëve të tij, mos harrojmë se këtu ishin profesor Hasan Mekuli, profesor i madh i kohës, Azem Shkreli, Rugova dhe intelektual të tjerë, ishte përcaktuese në krijimin e asaj guximi qytetar dhe intelektual të pothuajse gjithë shqiptarëve në Kosovë dhe Magjar. Unë po kujtoj vetëm një gjë. Kam lexuar në ndoshta të një studius, të një shkrimtar malazez, thot profesor Qosja, ai thot Recep Qosja ka ndihmuar, e ka bërë dejugoslavizimin e mendimit intelektual në Jugosllavi. Domethënë, ai jo vetëm ndihmoi në dejugoslavizimin e mendimit intelektual në Jugosllavi, por dhe në krijimin e një guximi e para intelektual, e pastaj edhe qytetar në Kosovë e Magjar, të shqiptarëve, Kosovë e Magjar. Paka shumë mendim kritik kishin edhe të tjerët, por jo në këtë përmas, jo që të duartrokiteshin, jo që të friksoheshin shkrimtarë të tjerë që t'ja zgjasnin dorën. Për këtë fjalë, për këtë diskutim të tij, për këtë mendim të tij, e mos harrojmë se profesor Qosja ishte shkuar atje si antar i lidhjes së shkrimtarëve, po jo si antar i kryesisë, i ftuar i lidhjes së shkrimtarëve. Në lidhjen e shkrimtarëve të Kosovës kishte edhe shkrimtarë të tjerë të cilët nuk shkuan atje, sepse friksoheshin prej mendimit të tyre dhe prej mendimit të tjerëve që do ta dëgjonin. Po shkoi profesor Qosja si mysafir, pikrisht, sepse ishte në krye jo të lidhjes së shkrimtarëve, por në krye të shkrimtarëve që mbanin qëndrim kritik, jashtëzakonisht kritik, ndaj politikave të lidhjes së shkrimtarëve të Serbisë, të Akademisë Shkencave të Serbisë, të Komitetit Qendror të Lidhjes Komunistëve të Serbisë, të gjitha forumeve politike të Serbisë dhe madje institucioneve ushtarake e policore.
kur shkoi profesor Qosja në vitin 1986 atje, kur shkoi në bisedime me lidhjen e shkrimtarëve të Serbisë, këtu mbrëndronte gjendje ushtarake, jo vetëm policore. Jo vetëm sot që ka mbretëruar gjendje policore. Jo, në vitin 1989 tubimin të ashtuqujtërës betejit Kosovës nuk e kanë përgatit as komiteti krajnor, as policia e ka përgatit ushtria. Ushtria jugoslave, komandanti i ushtrisë jugoslave në Prishtinë. Prandaj ishte një kohë shumë e vështirë dhe të diskutoje në Novi Sad, ashtu siç diskutoi profesor Qosja, ishte çështje jashtëzakonshme, ishte kosh, ishte një situatë shumë e vështirë dhe ishte një guzim i madh, se thash jo vetëm intelektual, po edhe qytetar. Unë këtu po theksoj për herë të parë, sepse nuk kanë parë që ka pasur një diskutim të tillë, duke e parë nga mrenda. Unë kam parë kujtimet e Sinan Hasanit. Ai thotë se isha jashtë Jugosllavisë diku, tregon se ku ishte, dhe thotë sapo zbrita në Beograd, në aeroport, erdhe në morën edhe më thanë, do të udhëtosh më njëherë për Novi Sad, sepse ata shkrimtarët tu, e Sinan Hasani ishte një shkrimtar modest i letërsisë shqipe, janë po e përmbysin Jugosllavinë në Kongresin e Lidhjes Shkrimtarëve po e shpërbëjnë Jugosllavinë. Dhe thot, kur shkova atje, takova kryesinë disa nga anëtarët e kryesisë së Lidhjes së Shkrimtarëve, por ajo që më bën përshtypje është sepse Sinan Hasani, i cili nuk kishte ndonjë dashamirësi ndaj Qosjes, përkundër, ishin si themi kundërshtar të mëdhenj, edhe në akademi, edhe në Lidhjen e Shkrimtarëve dhe kudo, thot që më thanë që Recep Qosja ka fol mirë. Kjo do të thotë që kroatët dhe slovenët, sepse ky takon disa shkrimtarë, jo serb as shqiptar, po kroatët dhe slovenë që tash i merrte mendimin. Kjo do të thotë që megjithse ndaj Qosjes nuk guxuan shumë t'ia zgjasin dorën në Kongresin e Lidhjes së Shkrimtarëve në Novi Sad, nga mbrapa ndiheshin mirë edhe kroatët dhe slovenët. Profesor, duke u përgatitur për këtë emision, shpletuam disa arkiva ku shohim zotin Qosja në përvendet të ndryshme në Evropë, deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku veçohet oratoria e tij, gojtaria e tij SP4, elektrizimi i masave në fillim të viteve të 90-ta. Bile hasëm dikun në Paris në vitin 1993, ku në një deklarim të tij thotë që nëse do të vazhdon kështu, do të mbeten pas 6 vite do të ketë edhe konflikt të armatosur, një parashikim i tij. Si i keni pa këtë elektrizim të masave, këtë ndjekje të mendimit e tij dhe afrimit të masave përmes të artikuluarit të tij? Shikoni, profesor Qosja ndoshta, po them, pas Adem Demaçit e ka gojtarinë më të zhvilluar në gjithë politikanët. Megjithatë, duhet ta pranojmë që shumë më kujdesshëm se sot Demaçi, sepse shpeshherë Demaçi është lëshuar në atë formë. Nëse flasim për gojtarinë, por profesor Qosja është kritik i madh, siç e thash në fillim, intelektual i madh, është polemist i jashtëzakonshëm, me shkrim. Dhe duke i pasur këta 3 përbërës të dorës, të shkrimit, pa dyshim që do të ketë një edhe një gojtari të zhvilluar dhe një parashkim të jashtëzakonshëm. Unë thash më herët, profesor Qosja mund të bëjë edhe gabim të rastit, në shquarjen, në mendimin e rastit. Por profesor Qosja, gjatë këtyre 7 dekadave sa ka krijuar, sa ka shkruar, sa ka botuar në shtypin shqiptar dhe të huaj, nuk ka asnjë gabim historik. Dhe një personalitet si ai, me vetdije historike, është shumë e kuptueshme që të ketë edhe mendim larg vajtës për të ardhmen e këtij vendi. Një intelektual, i cili në mënyrë të veçantë, edhe në vitet 70-ta, mbajti një qëndrim kritik ndaj zhvillimeve të kohës, por mbajti çoi shumë përpara procese historike.
Mos harrojmë, ai ishte në bashkë me profesor Idris Zajetin, ishin në krye të Kongresit të Lidhjes Shkrimtarëve. Bashkë me profesor Idris Zajetin e Ali Hadrinit ishin në krye të konferencës së Lidhjes së Shqiptarëve të Prizrenit në vitin 1978, ndërkohë që të tjerët ishin në krye të konferencës për Josip Broz Titon, bashkë me Gazmen Zajmin, me Fehmi Aganin, ishin në Ali Hadrin, sidomos profesor Ali Hadrin, ishin në grupin e atyre ndaj të cilëve po mbahi një qëndrim jashtëzakonshëm, një furtunë, një sfidë e madhe kundër tyre në diferencimet deri nga viti 82, 81-86, domethënë 4-5 vjet. Një personalitet si ai, i cili i shihte zhvillimet, kishte informacion, kishte njohje, kishte mendim për zhvillimet drejt shpërbërjes së Jugosllavisë, për rënien e përfundimin e luftës së ftoftë dhe rënien e murit të Berlinit. Nuk mund të mendonte ndryshe. Nuk mund të mendonte ndryshe veçsi se për një zhvillim revolucionar në këtë hapësirë, në Kosovë. Nuk mund të mendonte një intelektual me mendim kritik për durimin si filozofi politike në Kosovë, në një kohë që ne s'kishim të bëjmë me slovenët, as me finlandezët, as me skoцezët, kishim të bënim me serbët, me të cilët në të gjitha periudhat historike, spaku nga mesia e Territ, prej këngëve epike e këndej, ne bëjmë luftë, ne jemi në luftë me serbët mbi 1000 vjet. Si mund të mendosh ndryshe, si mund të zhvillosh një ide të bie fjala durimit, filozofi të durimit, në përballje me serbët. Vetëm profesor Qosja këtë, sigurisht, as profesor Qosja këtë nuk mund ta përdinte në kohën e tij. Padyshim që sinonim. Prandaj ai e parashite edhe ju shikoni librin pajtimi si është ai vepra e tij Populli i ndaluar. Shikoni sa artikuj, sa polemika, sa intervista ka kundër politikave të gjithë fasha serbe. Si mund të mendonte ndryshe një politikan si ai, një intelektual si ai, veçse të parashite një luftë të cilën ne e humbëm, ta zhvillonim në fillim të vitit 90-91, kur e filluan të tjerët, republikat tjera në Kroacia, Slovenia, Bosnia, në Jugosllavi, dhe u desh pastaj se të krijojmë një brez tjetër të rinjësh, intelektualesh, të cilët do të krijojnë një ushtri shërimtare të Kosovës. Fjala e tij, zëri i tij, kush ishte tjetër, veçse ajo ushtri shërimtare e Kosovës, e cila veçse vepronte në mënyra të ndryshme. Spaku që nga viti 1990, por doli në krye të saj, kur u shterën të gjitha mundësitë për bisedime në vitin 1998. Padyshim që akademik Qosja është sinonim i pendës dhe të menduarit, ku ka bërë dhe ka lë gjuhë të pashlyeshme në kulturën shqiptare. Ka filluar me një thyrje të rrymës letrare me romanin e tij, Vdekja më vjen për syve të tij, e nuk është ndalur dhe nuk s'ka të ndalur edhe tani dhe urojmë të mos ndalet për sa të jetë gjatë së shkruarit të dhëran libra për ne. Si ka qenë shkrimi e tina? Si janë pritur romanët? Profesor Qosja e ka filluar krijimtarinë e tij, shkrimet e tij në vitet 60. Ata që e kanë përcjellë, që e kanë parë shtypin, shohin që profesor Qosja madje ka filluar me përkthime. Vitet 60 ka disa vepra që ka përkthyer. Profesor Qosja ishte gjimnazisti, normalisti më i mirë i brezit të tij. Ai është, mund ta shihni në Rilindje, nxënësi më i mirë, normalisti më i mirë i brezit të tij, i cili, siç e thot pastaj në intervistat e tij, kishte lakmonte të shkonte në mjeksi ose në drejtësi. Pastaj zgjodhi, ndoshta për shkak se filloi jetën prej gazetari në Radio Prishtinë,
kjo bë shkaktare që ai të zgjidhte, unë nuk e di, po them, ajo mund të ishte shkak që ai e filloi punën krijimtarinë e tij në fushë të letërsisë dhe filloi në kritikën letrare. Do të thonë as në poezi siç e fillojnë shumë, as në prozë siç e fillojnë të tjerët, por në kritikën letrare. Kjo sigurisht u pret mirë, prandaj megjithse para tij Vepshita, Hasan Mekuli shumë kritik, po them shumë një grusht kritikër që kishin Ali Aliu më pak më vonë, domethënë si nuk i thash ndoshta të gjithë, shkruanin në shtypin e kohës dhe në jetën e re. Kjo është ndoshta arsyeja që profesor Qosja si botohet vepra e parë në kritik të jeta e re, dhe është vepra e parë më duket kritikën e botuar në Kosovë. Dhe kështu e ka vazhdu, por në ndërkohë pas rënies së Rankovićit, pas vitit 1968, u bën përpjekje që letërsia të dilte nga ai përbërsi, nga ai elementi i vetkritikës. Këtu shpeshherë ngatrohen këtu me realizmin socialist dhe me shkollat tjera evropiane, por këtu s'ka asgjë të vërtet. Kritika, letërsia në Yushavi ka qenë e çliruar prej të gjitha llojeve të shkrimit. Në kritikën letrare ka munguar ose ka qenë i penguar vetëm elementi kombëtar. Prandaj kritika, letërsia, mendimi kritik, filozofik në Yushavi ishin të çliruara me atë kongresin e Ljubljanës ku mbajti fjalë shkrimtari i madh kroat Miroslav Krlesha. Dhe askush prej shkrimtarëve nuk kërkonte që të shkruaj sipas dogmave të realizmit socialist. Kjo ishte rregull në Shqipëri, po jo në Kosovë. Mirë, po çfarë ishte? Ishte e penguar dhe ishte e ndaluar që të shkruhej, që të theksohej elementi kombëtar në letërsi. Ky përbërës u bë përpjekje që të tejkalohet tek letërsia shqipe pas vitit 1968. Profesor Qosja në këtë periudhë, si duket, e ndjente obligim që të delte me dy kahe, të shtrinte problem në aspektin publicistik, kritik, dhe në aspektin letrar. Sprovën e parë e ka bërë pothuajse në të dy anës, sepse në vitin 1974 ai ka botuar romanin e parë. Dhe kemi vënë për sy vetil. Por para se ta bëntonte romanin, ai ato tregime, 13 tregime, në fillimisht kishte 11 tregime që bën një roman, 13 tregime tani që bën një roman, i botoi me emrin me një pseudonim Luan Dugagjini, te revista Jeta e Re. Ishte një kohë e vështirë, një kohë jo shumë e lehtë për guxime të mëdha. Prandaj për këtë pseudonim dinte vetëm Hasan Mekuli dhe ato u botuan që të shihet se si po reagojnë institucionet politike policore, sepse ata kohëshin rënd institucionet policore, policore të periudhës së Rankovićit, të cilat nuk është se ishin shu me atë tubimin e madh të brioneve. Në vitin 72, pastaj botoi librin Panteoni i Rradhuar, që është libri i parë kritik, po them jashtëzakonisht kritik për jetën tonë letrare dhe kulturore. Profesor, do dolëm edhe në aspektin kritik edhe letrar, do dolëm te proza. Pas vitit, domethënë këtu ai ka botuar romanin Vdekja me vjen prej syve të tillë, që plirish mund të themi, është romani më i mirë i kohës. Pavarësisht se kjo është periudha kur, siç do të thoshin në Shqipëri, Kadare po çante rrugën në Paris me romanet e tij Kronika në gur, Generali i Shtisë Zekur dhe Generali i Shtisë dhe Kështjella, ne mund të themi se romani Vdekja me vjen prej syve të tillë është romani më i mirë i kohës. Romani i cili solli letërsinë moderne dhe postmoderne. Përgjithsisht thuhet që romanin modern e ka hapur rrugën e romanit modern e ka hapur Anton Pashku me romanin O, dhe kjo nuk vehet në dyshim në kuptimin e të qenit e tij. Por derisa romani O është thjesht pak a shumë një tekst i projektuar sipas letërsive postmoderne evropiane të viteve 30, derisa romani i tij, dhe sidomos tregimet e tij, sado moderne qofshin, vuajnë prej atij elementit folklorik,
i cili nuk është përbërës asnjëherë nga aspekti teorik i postmodernizmit, romani i Çosis. Vdekja i hap të dy këto orientime, i përmbys të dy këto orientime. Prandaj mund të themi se vdekja me vjen për syvëtill është romani i cili letërsinë shqipe ka sjell modernën dhe postmodernën njëkohësisht. Pastaj profesor Çosia më vonë ka vazhduar me dramat, mitet të zhveshura, të cilat padyshim janë pritur mirë, sidomos Beselam se më flijojnë, po edhe Sfinga e gjallë, që është një dramë e jashtëzakonshme, ose monodrama Vdekja e mbretëreshës, edhe sot aktuale, jashtëzakonisht aktuale, por ka vazhduar edhe në vitet 80 me romanin Një dashuri dhe 7 faje, që është projektim i periudhës së viteve, pas viteve 1981, që është ndoshta është, si themi, pamja më e mbrendshme, më shpirtnore, më historike, pse jo, e kësaj periudhe, pas vitit 81, e ndjekjes, e përndjekjes, e diferencimeve, jashtëzakonisht, domethënë janë ka novelat, sa edhe ai është i përbërë prej novelash të tilla. Pastaj ndërkohë ai ka shkruar romanin Vdekja, një Bijtë e Askujt në 2 vëllime, që mund thuhet se romani më i pasur i letërsisë shqipe në fushë të gjuhës, nga aspekti leksikor është romani, unë e kam bërë një ulëmtim të leksikut të tij, në letërsinë shqipe romani më i pasur me fjala, me neologjizma, me terma, me koncepte, në letërsinë shqipe tash për tash është romani Bijtë e Askujt, dikur mendohej, ashtu siç mendohej dikur për romanin Lumi i vdekur të Jakov Zozës, dhe romani i fundit Nata është dita jon, i cili megjithëse është projektuar si koncept, si pamje, si zhvillim i një hapësire brenda shqiptare, përkatësisht brenda qytetit të Vajazanit, qytetit të Prishtinës, mund të themi se në qoftë se kritika evropiane e akceptante romanin Vdekja më vjen prej syve të tillë si roman postmodern, ndërsa autorin si një Franz Kafka të Ballkanit, ne sot mund të themi që romani Nata është dita jon është roman i cili në mënyrën më të mirë ka projektuar zhvillimet post-komuniste në të gjitha shtetet e lindjes. Prandaj, për mua është e abetshme që ky roman ende nuk është përkthyer në këto gjuhë, në gjuhët evropiane dhe në gjuhët e shteteve të lindjes. Si do ta shihni? Në për cilat kanë kaluar, pothuajse në të njëjtën mënyrë, të gjitha shoqëritë postkomuniste kanë kaluar në trajektoret e këtij romani. Padyshim një nga gjurmët që profesor Çosia ka bërë edhe në fushën e historisë së letërsisë, kritikës letërore, e cili të themi lirshëm që nuk mund të studiosh letërsinë shqipe pa referencë të profesor akademik Recep Çosias. Se shihni kritikën, historinë e letërsisë shqipe, kontributin e profesor Çosias. Këtu janë dy gjëra, do të them. Profesor Çosia ka filluar punën e tij si kritik dhe e ka vazhduar deri ka fundi i viteve 70, 79-80. Sipas një interviste të tij, mendimi i tij kritik ndaj krijimtarisë letrare, e sidomos ndaj realizmit socialist, e pengonte shumë punën e tij, aktivitetin e tij dhe të Kosovës, dhe të institucioneve të Kosovës në raport me Shqipërinë. Profesor Çosia është i pari studius shqiptar, i cili ka kritikuar realizmin socialist. Është i pari kritik, historian e letërsisë, intelektual, tash po them edhe intelektual sepse duhet edhe guzimi intelektual që thuaj se realizmi socialist nuk është realizëm sepse është romantizëm. Kjo është një mendim i shqiptuar në vitin 71-72 dhe i botuar
tek libri Kontinuitete, jo, më falë, Panteoni i rradhuar, i cili në Shqipëri ishte ndaluar dhe për të cilin janë dënuar, madje unë kam takuar një oficer ushtarak i lartë, më tha se jam dënuar 6 muaj me punë krahu, për shkak se më rëzan duke lexuar. U jepej vetëm njerëzve të caktuar. Ishin dy gjëra aty. E para se kritikoi realizmin socialist si koncept, si doktrinë, dhe e dyta se kritikoi Kadare. Romani Kadare, sidomos ajo vepra publicistike, se themi studimore, ka një nga fusha e folklorit atje, epopeja e popullit në Varçe. Është një vepër në të cilin është atakuar rënd, në mënyrë të veçantë Fishta, dhe madhrohej Migjeni. Ishin gjëra që ishin tipike të realizmit socialist, tipike të mendësisë politike atje, të atij revolucioni kulturor në ndikimin kinez, dhe në atë vepër natyrisht kritikojnë në mënyrë të veçantë edhe Romani Dasma, që është si kritikuar sigurisht më vonë edhe nga vetë Kadare, ose ka bërë retushime të mëdha, dhe mund të themi që është vetëmja roman i shkruar në ndikimin e revolucionit kinez. Kjo është arsyeja që profesor Qosja hoqi dorë pak a shumë nga kritika, dhe e thotë që i thash, i premtova, nuk e di nëse i ka premtuar Dimitri Shuteriqit apo Koçi Bikut, do kujtuar kjo ma sakt, por ata i thonë që puna jote, kritika jote në kundër realizmit socialist, po i pengon marrëdhëniet tona. Dhe profesor Qosja hoqi dorë nga kritika, duke i premtuar se nuk do të marret më me kritikën bashkëkohore, do merret vetëm me historinë e letërsisë. E profesor Qosja, për kushtimin e tij ndaj historisë së letërsisë, e kishte treguar edhe më herët, edhe me vepra të mëhershme, dialogje me shkrimtarë periudhe e tjera, por e kishte treguar në mënyrë të veçantë, me një kërkesë, që ta kishte tezë doktorate Fishtën, veprën e Fishtës, e cila nuk ju lejua, sepse i thanë që kjo na sjell probleme në jetën politike. Prandaj i i propozuan, dhe ky e pranoi, që ta bënte tezë doktorate Azdrenin, të cilën e mbrojti si doktoranti i parë shqiptar në Kosovë, dhe madje e mbrojti si doktoranti i parë shqiptar me komisione të përbashkëta Prishtinë-Tiranë. Prandaj edhe e votoi vetëm një vit më vonë. Më vonë profesor Qosja ka vazhduar me vepra të kësaj natyre, të historisë së letërsisë, sidomos me librin prej tipologjisë deri te periodizimi, botuar në Akademinë e Shkencave atëherë dhe në Institutin Albanogjik, votimi përbashkët. Pastaj ka vazhduar me vepra të tjera të kësaj natyre, me studime të tjera të kësaj natyre, por ka kulmuar me 2 vepra të jashtëzakonshme. Me monografin tjetër për Naim Frashi, një monografi e pakalueshme. Dhe e ka, kur të gjitha këto, pastaj krejt letërsinë e romantizmit, e ka kurorëzuar me kurveprën e mendimit historiko-letrar, letrat shqipe. Ndoshta të papërsëritshme dhe për shumë kohë, historinë e letërsisë shqipe, romantizmin 1, 2 dhe 3. Që është e vërteta, në parathënien e saj, ai tregon se si projekt pune kishte vazhdim të këtij projekti të madh, e kishte edhe letërsinë e vjetër, letërsinë vëllimin me vëllimin tjetër monografik prej romantizmit deri te realizmi, pastaj letërsinë realiste dhe letërsinë bashkëkohore, të cilat nuk arriti të realizonte. Ndoshta letërsinë bashkëkohore, ndoshta letërsinë realiste edhe do të mund ta realizojnë edhe studiues të tjerë, por unë them që dëmi më i madh, edhe letërsinë e vjetër mund ta sjellin ndoshta specialistë tatshëm të këtyre fushave, por unë them dëmi më i madh në kulturën, në historinë e letërsisë shqipe, kulturën shqiptare, është mos realizimi i projektit prej romantizmit deri te realizmi. Kjo është, do të thotë, prej vitit 1901, do të thonë
prej Anton Zakoçajupit deri tek Enver Xhexheku, vitin 1961, është një periudhë prej rreth 60 vjetësh, të cilën po nuk e realizoi profesor Qosja, vështirë se do të mund ta realizoj dikush tjetër. Projekti i tij ishte projekt jashtëzakonisht kapital. Ishte një projekt jashtëzakonshëm në historinë e letërsisë, të cilën ndoshta si ekipe çfarë bëjnë kroatët mund ta realizojnë. Por shqiptarët me që nuk mund të krijojnë ekipe dhe me që nuk kanë njerëz të veçantë, zor se do ta krijojnë ndonjë, të realizojnë. S'po them tash po për 3-4 dekada të ardhshme. Profesor Qosja shquhet edhe për shkrime publicistike në dekadat të tëra. E përmendet nga fillimi deri më tani. Çka e dominon këto shkrime? E dominojnë temat aktuale, do të thash. Pse po them temat aktuale? Sepse gjithmonë ka ndodhur kështu. Ai ka filluar me shkrime publicistike nga fundi viteve 60 dhe vepra e parë e tij me tema të tilla të karakterit publicistik e polemik, ndoshta këto unë do t'i kisha bashkuar publicistiken dhe polemiken, fillojnë domethënë të kësaj periudhe dhe e kanë dominuar kritiken e tij ndaj kulturës. Ai ishte intelektual i cili nuk pranonte, ose nuk pranoi që folklorizmi, ideologjia, qoftë folklorizmi kombëtar, ta dominonin mendimin kulturor, intelektual të kohës. Prandaj, kryevepra e tij e kësaj kohe, e viteve 70, se ne folëm për doktoratën një herë dhe për romanin, nuk ishin vetëm doktorata kryevepra e tij e viteve 70, as romani kryevepra e tij. Është anatomia e kulturës, gjithashtu në fushë të publicistikës kryevepra e tij. Aty, në atë vepër, ai ka bashkuar mendimin intelektual për kulturën e kohës, për letërsinë, për mendësinë intelektuale të kohës. Prandaj, ajo vepër, ashtu siç nuk u prit si botim fragmentar, si artikujt të saj, nuk u prit as si vepër pa reagimin e kohës, pa reagimet të mëdha të shtypit të kohës. Po ta shihni shtypin rilindjes, domos, nga viti edhe fjalën, nga viti 70 dhe në vitin 80, nuk është lehtë të vreni reagimet të jashtëzakonshme të intelektualëve, të bashkosëve të tij të asaj kohe. Dhe do të kulmoj kjo periudhë me veprën polemiste, morfologjia e një fushate, gjithashtu një vepër e cila nuk besoj se në letrat shqipe nga Buzuku deri më sot ka pas reagime më të mëdha se sa për librin Anatomia e kulturës dhe morfologjinë e një fushate. Mendoj që ajo është ndërprer me zhvillimet që ndodhen pas vitit 1971. Prandaj, profesor Qosja nga ky stat, nga ky situatë, nga kjo gjendje e mendimit kulturor të kohës, shkencor e intelektual të kohës, kaloi në një betejë tjetër. Në betejën kundër atakimeve që i bëheshin, njëherë, kundër diferencimeve që i bëheshin, kundër politikave serbe, qofshin në Kosovë, qofshin në Jugosllavi, dhe vazhdoi me artikuj polemik e kundërshtues mendor, shkencor e intelektual me publicistikën serbe, Maqedone, domethënë në Jugosllavi, e cila mos harrojmë se këtë kohë ishin shumë të pakta, profesor, mund të numëroheshin e gishta deri në vitin 1990. Ne mund të numëronim me gishta numrin e intelektualëve që kishin guxim të shkruajnë, madje edhe ta intervistojnë profesor Qosjen, të shkruajnë profesor Agim Vinca, që ishte në ballë me shtypin serb, me shtypin maqedon, ishin dikur dolen Zekria Sana, mund t'ishte, po ishte Jusuf Burgjovi dhe nga vitin 90, më vonë e doli Milazim Krasniqi, Shkelzen Maliqis, para tyre,
Shkelze Maliqi, po që kishte atë, si themi, atë lëvizjen e tij mes Beogradit e Prishtinës, kritik Prishtinës, mbrojtje ndaj Beogradit, domethënë luante ato lojrat e mendësisë jugosllavise, kështu domethënë deri në vitin 1990 numri i intelektualëve që do shkronin polemik, që do të polemizonin me shtypin jugosllavisht e kufizuar, ndoshta mund të numërohej me gishtat e një dore. Dhe pastaj vazhdon në vitet 90 kundër publicistikës dhe kundër shtypjes serbe, jugoslave, duke mbajt në vitin 1990 votohet, mos harrojmë, në vitin 1990 votohet vepra e tij në kroatisht, fillimisht, pastaj edhe në gjuhën shqipe, Populli i Ndaluar, që është prap kryevepra e kësaj periudhe. Ashtu siç ishin ato të viteve 70-80, në letërsi dhe në shkencën e publicistik, tash në publicistik vazhdon me kryeveprën e tij dhe kryeveprën e publicistikës shqiptare, Panteunin veprën Populli i Ndaluar, një të kohë pothuajse që e botuar dhe një vepër tjetër profesor Agim Vincës, Populli i Pandalur, gjithashtu me polemika, se këta ishin dy polemistët më të mëdhenj të kohës, dhe vazhdohet me vitet 90-ta. Në vitet 90-ta pastaj profesor Qosja ka botuar një numër të madh veprash publicistike, polemiste, le të kujtojmë këto ligjërimet paravajtëse, le të kujtojmë këto fjalorin demokratik, le të kujtojmë këto pas Popullit Ndaluar dhe strategjia e bashkimit shqiptar, harrova të them edhe një vepër gjithashtu që është e karakteri shkencor, ndoshta e vetmja e kësaj periudhe, është historia e shqiptare, çështja shqiptare, historia e popullit shqiptar, çështja shqiptare. Çështja shqiptare. Po, ç'është u përkthy dhe në gjuhën frenge, në gjuhën angleze, në gjuhë të tjera, dhe mund të themi prap kryevepra e diplomacisë, e historisë dhe diplomacisë shqiptare. Me vetë faktin se ajo ishte një vepër e cila u shpërndau dhe në Kombet e Bashkuara, diplomacisë ndërkombëtare. Pra, profesor Qosja ka vazhduar ta mbaj ritmin në fushë të publicistikës, ndoshta se në asnjë fushë tjetër. Si në asnjë fushë tjetër, sepse edhe pas luftës, pas luftës Kosovës, ai boton veprat e kësaj natyre tash në polemik dhe në publicistik në dy fusha bashkuara, demokracinë e keq përdorur deri tek ajo por. Në kuadër të publicistikës hyn edhe polemikat e shumta të profesor Qosjes që ka qenë i pa kompromis në ato që ka menduar. Shpeshherë thotë që nëse edhe tërë janë të kundërt, kur mendon të mendim të shëndosh, mos u ndal në këtë drejtim, është një nga polemikat që ka qenë rralla, ndoshta tek shqiptarët, polemika përmes libra, përmes shkrimeve me Ismail Kadarej, që ka zgjuar një interesim pa marrë parasysh se si janë përqendruar apo ka, po si aspektin shkencor, si në aspektin e polemikës, është një nga polemiket që njihet me frekvencë. Shikoni, e thash më herët, profesor Qosja pothuajse në të gjitha periudhat ka qenë polemist. Ndonjëherë prandaj ka botuar se si artikull si vepra të veçanta, e ndonjëherë duke e bashkuar publicistikën, kuptimin letrare, shkencore apo kulturore me polemikën. Prej fillimit të viteve 70 deri më sot ai nuk e ka ndalë polemikën. Dhe ose e ka pas pjesë të publicistikës, e të letësisë, të kulturës, por mendimi kritik e bën polemikën. E profesor Qosjes nuk ka munguar asnjëherë kjo. Ju ndalet e Kadarej. Ka qenë një nga polemikat që ka zgjuar. Ai ka polemizuar edhe me Sali Berishën, që kanë zgjuar për çështjen kombëtare, për çështjen bashkimit kombëtar. Ai ka polemizuar në vitet 70 me një numër intelektualisht të kohës, Ali Bodrimi dhe Xhepi Ismail, për çështje kulturore. Hilmi Agani. Megjithatë, një nga polemikat. Ai ka edhe polemika me Sali Berishën ka
ka pas bërë buj madje gati e shpërndau Akademinë e Shkencave, se ishte anën tjetër Mark Krasniqi që deshi të. Ai ka polemizuar me Kadarin, që është, siç e thoni, një prej polemikave më të artikuluara dhe me një prej polemikave që ka zgjatë më së shumti. Pikërisht e kjo deshta më ndalë që ka qenë artikuluar, ka polemizuar për një çështje lidhur me identitetin. Po, për shumë të rëndësishme, e cili për të cilin është diskutuar që në vitet 30-s, po flas për periudhën e lidhjes Prizrenit. Lidhjes Prizrenit, tamam lidhjes rilindjes kombëtare. Çështja e identitetit është diskutuar që nga periudha e rilindjes kombëtare, në mënyrë të veçantë, atë shkruar, sa ndoshta edhe më herët, çështja e identitetit mund të shquat atje edhe te Bogdani, edhe sidomos te Pjetër Budi, ose madje edhe tek letrat e Skënderbeut apo te historia e Skënderbeut e Marin Baletit. Çështja e identitetit gjithmonë është prekur, gjithmonë është diskutuar. Por çështja e identitetit lindje e perëndim është diskutuar në mënyrë të veçantë prej lidhjes së rilindjes kombëtare këndej. Profesor Qosja, që është një njohës i jashtëzakonshëm, më i mirë i mundshëm i rilindjes kombëtare, i veprave të, i cili në mënyrën më të natyrshme e ka vazhduar të menduarit, të sjellhurit, të artikuluarit, të gjuhës, të mendimit, të kulturës, të historisë, të politikës, të filozofisë, në frymën e rilindjes kombëtare, nuk mund të heshte, nuk mund të qëndronte indiferent ndaj kujt do qoftë, në këtë rast edhe ndaj Kadares, që shqiptarët t'i shihte vetëm si identitet evropian. E kjo do të thotë se Evropa nuk fillon prej Shqipërisë, as prej Romës. Evropa fillon pak më në lindje. Nuk mund ta pranonte një mendim në të cilin Kadari gjithçka që ishte orientale, edhe brenda nesh, ta quante të keqe, të përhershme, ta quante njoll të zezë të historisë tonë. Dhe kjo bëri që Qosja të dëshmonte, të fliste, të tregonte, tamam në frymën e rilindjes kombëtare, që shqiptarët kanë tradit, kanë kulturë, kanë identitet evropian, me fytyrë nga Evropa, si që quante në infrashri, thoshte lindja, dielli lind nga perëndon. Kush ishte në infrashri? Kush ishte Sami Frashi? Ishin ata që bën kombin, ata që bën shtetin. Kush ishte Jani Vreto? Kush ishte Pashkovasa, Derada? Ishin intelektualt, krijuesit, filozofët e kohës të cilët e bën kombin, duke e vënë gjuhën në plan të parë dhe kulturën përgjithsisht. Dhe prandaj Qosja nuk pranoi që për t'i mbushur, për t'i plotësuar dëshirën, një grupi, një klani, a një politike të caktuar, të lëndonte, ta përbuzte, ta përjashtonte elementin lindor, jo oriental. Se oriental është Perandëria Osmane, orienti është një pjesë, lindor, e lindja, Persia, dhe kultura të atjeshme, India, Kina, Egjipti, nga erdhi kultura greke. Erdhi nga Egjipti. Pse na do të, ata nuk e përbuzin, ata e quajnë të veten, ata e pranojnë të veten. Ku rrit Pitagora në Egjipt, ku u formua Aleksandri, Aristoteli, kush i krijoi ato piramidë të mëdha. I krijuan ato kultura të mëdha, për të cilave ne kemi marrë diçka nga ato, sepse na është dhënë, na është të sjell, siç na sillet sot. Na është sjellur baklavaja nga tushia dhe ne e ham. S'ka gjë të keqe. Që se del i pari në kulturën shqiptare edhe publicistike, që se si bëhet debati në këtë formën e argumenteve, parashtrimit e argumenteve dhe fakteve. Dhe se nuk bëhet shefi.
Po, pikrisht, pikrisht. Një tjetër element që deshëm për fund të diskutuem është edhe nxjerrja e ditarit, apo botimi i ditarit në shumë vëllime dëshmitar në kohë historike. Një vepër që me të vërtet do të lexohet edhe do të zgjon korreshtë besom në kohë më të vona. Një vepër në të gjitha kohët. Në të gjitha kohët. Një vepër që nxjerrë në shumë aspekte, në aspektin historik, kulturor, social, politik dhe të gjitha. Me një fjalë, një histori e vendit tonë. Janë disa intelektuale, politikane, filozofe, të cilët kanë shkruar vepra të veçanta, kanë bërë betejë të mëdha, kanë bërë, si themi, debate të mëdha, kanë shkruar monografi të mëdha, edhe në vend edhe në botë. Churchilli mund të konsiderohet një prej tyre, André Gide, shkrimtari, kulturologu, filozofi francez. Por Churchilli çmimin Nobel e ka marrë për ditarët, për gojtarinë e tij. Sepse jepet për letërsi. Dhe kjo do të thonë që ajo është pjesë e ditarëve. André Gide gjithashtu. Në letërsinë shqipe, në kulturën shqiptare, janë shkruar, besoj, mjaft vepra të mëdha, të rëndësishme, pa përsëritshme. Prej veprës së Marin Barletit për Skënderbeun tek prap vepra polemizuese e Frank Bardut për Skënderbeun, poezitë Deradës, veprat me ndikim kombëtar që kanë ndihmuar formimin kombëtar të Naim Frashit dhe Sami Frashit. Domethënë kemi ne shkrimtarë të mëdhenj, të cilët pastaj vepra tjera të viteve në fillim të shekullit 20, ato të Lazgushit, të Çajupit, të Azdrenit. Padyshim, vim më vonë veprat e kohës sonë, Petro Marko, Ismail Kadare, domethënë ka vepra të rëndësishme në fushë të letërsisë, prozës, poezisë, dramës, deri diku, para se gjithashtu flasim për prozën dhe për Dritra Gollin, s'mund ta domethënë shkrimtar pa cilët nuk do të mund të shkruhet letërsisht. Por të gjitha këto janë veprat që janë shkruar qoftë në një frym, qoftë në momente, në çaste të caktuara, qoftë në rrethana të caktuara, qoftë me porositë të caktuar, qoftë për shkak të pasionit të krijuesit, qoftë për kulturën, se sot dikur kanë shkruar vepra letrare pak edhe shkrimtarë të cilët kanë pas një shkollë fillore të mbaruar, shkollë mesme, kanë pas pasion, kanë pas frym, si themi, edhe kanë kriju një vepër letrare. Sot vepër letrare nuk mund të shkruajnë ata të cilët nuk kanë kulturë të madhe, dije të madhe, që kanë njohje të mëdha. Edhe poezia është tani filozofia madhe, nuk është thjesht një randimi një vargu, radhitje vargjesh, ose rimim vargjesh, si ndodh shpesh. Por, ditar, letërsinë shqipe, nga Barleti Këndej, do ta kenë vështirë të shkruajnë një të tillë. Çfarë ka shkruar profesor Qosja? E para, për shkak se, siç e thash, profesor Qosja ka pasur dhe ka një kulturë të madhe intelektuale. Pothuajse të papërsëritshme në rrethet kulturore, s'po them edhe në rrethet shkencore. Ka shkencëtar të mëdhenj, studiues të mëdhenj, siç ishin Dimitër Shutiriçi, Eşrem Çabej, të cilët kanë një tjetër rrafsh, kanë një tjetër përmas të shtrirjes profesionale të tyre. Por krijuese jo. Nuk ka shkrimtar të kësaj natyre, nuk ka kritik të këtij niveli, nuk ka historian të letërsisë, pothuajse të këtij niveli sot. Sot se jo, po atë për kohës së tij, i cili dhe nuk ka tash në mënyrë të veçantë një intelektual i tij i cili gjithashtu ka qenë pjesë përbërëse e këtyre zhvillimeve. Ditari i Qosjes nuk është ditari i cili thot sot u bombardua Irani dhe ndodhi kjo. Ditari i Qosjes është vetëm nëse thot se sot isha në Iran dhe e pash se si u bombardua. Prandaj unë shoh shpesh herë lezuesit
thonë se ka ndodhur edhe ndonjë ngjarje të cilin ai se ka përfshi. Nuk e ka përfshi sepse nuk ka qenë dëshmitar i saj. Dhe ky element do parë prej lezuesit. Dhe këtë them më shumë për shkak të lezuesit. E dyta, profesor Qosja, ditarin deri tash e ka botuar 9 vëllime. Ne themi që 9 vëllime ditar. Jo, profesor Qosja ka botuar 13 vëllime të ditarit e tij. Sepse brenda aty në 9 vëllimeve janë jashtë atyre 9 vëllime, janë edhe 3 vëllime. Ditari, që është gjithashtu ditar, pjesë përbërëse ditarit. Ai i konferencës së Rambujës. Dhe janë në mënyrë të veçantë 2 vëllime të periudhës së bombardimeve, që përfshinë, dhe më thënë, kohën e bombardimeve dhe ka një titull tjetër, shekulli ndaluar. Jo e ka doli nga mendje. Trënditja e shekullit. Trënditja e shekullit. Edhe paqja e përgjakshme. Paqja e përgjakshme dhe trënditja e shekullit. Do të thonë, janë 13 vëllime. Dhe është deri në vitin 2008, do të thonë, shpallja e pavarësisë. Që profesor Qosja nuk është duke shkruar në një monografi, në një histori, nuk e di sepse nuk e përcjell. Por që nuk është duke shkruar ditarin, edhe në këtë mosh, këtë s'ma hesh mendjen nga mendja askush. Sepse ai është kaq i lidhur me ditarin. Kjo e para. Edhe një përbërës që nuk u tha më herët. Ditari ti fillon në vitin 1966, me periudhën rënjes, si që thuhet, periudhës së rënjes së ministrit famkeq serb Rankovićit. Por si që e thot në një bisedë, në një intervistë për një gazetë, ai ka filluar të shkruaj ditarin diku në vitin 1956, afërsisht 10 vjet më herët. Nuk mund të themi se ai ka janë një vëllim a 2 apo 3 vëllime të asaj periudhe, por mund të themi që një ditar, një vëllim nga e periudhë, edhe sikur të rishkruaj, sepse e ka shkruar kur ishte normalista, kur ishte mësues në Mitrovic, në një fshat të Mitrovicës e tjera. E para një vëllim do dalë, do e mos edhe prej atyre që mund t'i lejaj vetë, por që mund të përzgjidhen. Dhe e dyta, prej vitin 2008 dhe vitin 2025 janë aty një 17 vjet apo jo. Shto elementin që nga kjo periudhë profesor Qosja nuk është pjesë e zhvillimeve politike. Dhe kjo pjesë e ditarit unë besoj të jetë pjesa më e bukur e mendimeve të tij, sepse është pjesë e ditarit, si themi, politik, intelektual dhe para se gjithë është letrar. Qosja mund të bëjë gjithçka, por nuk mund të rrijë pa lexuar. Prandaj ky ditar mund të them që është monumenti më i madh i kulturës shqiptare. Do të shkruan romane të mira, poezi të mira, monografi të mira, por nuk prej shumë studiusve, prej 500 vjetësh dhe pas 500 vjetësh, mund të harrojmë dramat e tij, se mund të mos më pëlqejnë motivet. Mund të harrojmë romanet e tij, se romanet e tij do shkruhet letërsia, kush e din në çfarë forme. Mund të harrojmë polemikat e tij, se do harrohen personazhet e tyre. Mund të harrohen kritikat e tij, se nuk do të jenë njerëzit që do t'i lexojnë, nuk do të jenë pjesë, do t'ju duken shumë të rëndomta. Jeta jon do të duket shumë provinciale, shumë nomade, siç do thotë. Por nuk do të harrohet kurrë një vepër e tij. Dhe një vepër e kësaj periudhe, një vepër e shekullit ton, e mileniumit ton. Ditari dëshmitar në kohë historike, sepse askush nuk do të mund të shkruaj historinë e kësaj periudhe pa ju referuar atij ditari. Profesor, të falenderojmë shumë që ishe pjesë e televizionit tonë. Profesor Qosjes, i urojmë shëndet dhe jetë e gjatë, na doron me befasi dhe libra të reja. Ishte kënaqësi t'ju kemi. Vazhdimin e ditarit sigurisht, ndërsa këto të tjera sigurisht varet edhe prej disponimit dhe prej shëndetit e tij, e ne e urojmë
edhe dekadën e 9, shëndet të plot, mende të mbret e të kthjellët, siç e ka pasur deri më tash. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast.